Me një jetë ndarë me Suedisë dhe Kosovës, familjes dhe karierës së suksesshme, Naim Murseli u zhnërua brenda pak minutave në të dyshuarin kryesor për porositjen e ekzekutimit të bashkëshortes së tij Liridonës, akt për të cilin dyshohet se ka paguar 30.000 euro, dhe fill pas ngjarjes së rënd shkoi në varrimin e nënës së dy fëmijëve të tij. Mediat e Kosovës kanë zbardhur historikun e jetës së 33-vjeçarit Naim Murseli, teksa mbeten ende të paqarta rrethanat që mund ta kenë çuar drejt këtij akti të rënd. Murseli në Kosovë njihet për angazhimin e tij si pjesë e stafit të ngushtë të kreut të Aleancës Kosova e Re, Bexhet Pacolli. Në rrjetet sociale Murseli ka ekspozuar një jetesë komode në Suedi e Kosovë, ku shfaqet shpesh krah nënës së fëmijëve të tij Liridonës. Murseli ka kryer shkollën e mesme në qytetin Uddevalla në vitin 2006 deri në vitin 2009 në Suedi, e më pas ka vijuar studimet për biznes në vitin 2010, ku edhe është diplomuar. Nga viti 2011 ai ka punuar në Suedi si agjent shitjesh në disa kompani suedeze. Ai gjithashtu figuron si themelues i një kompanie dhe se është marrë edhe me marketing në Suedi. Në Kosovë, Murseli ishte pjesë e stafit të Pacollit si asistent për jetë sociale për shkak të njohurive që ka pasur në IT.